Mirë mbrëma. Tema e emisionit ton për sonte duket një temë e thjeshtë, ose pyetja që ajo shtron duket një pyetje disi pak naive. Si mund të tregohet historia e shekullit të 20 përmjet syve të një ish të dënuari politik? Sepse fjala ose rrëfimi është në fakt për jetën dhe historinë e njërit prej tyre. Ai quhet Aramik Mërgëdicari. Familja e tij ka një histori të veçantë, është një familje e cila në vitet 20 të shekullit të kaluar u largua nga Turqia për t'i shpëtuar genocidit që u bëj armenëve atje. Erdhi dhe u vendos në Shqipëri. Në Shqipëri, historia e birit të kësaj familje, pra historia e Aramikut, ishte një kalvar i gjatë dënimesh dhe burgjesh në periudhën e komunizmit. Në fakt, ky personazh është një personazh që ka kaluar të gjitha etapat e vendosjes së regjimit komunist në Shqipëri. Me sytë e tij, ai ka parë çlirimin e vendit, vendosjen e pushtetit komunist, e më pas rënien e tij kur ai do të largohej nga Shqipëria për të shndruar në një azilant politik. I gjithë ky kalvar ka qenë tejet interesant për një trup xhirimi dhe një trup gazetarësh franko-gjerman, të cilën jetën dhe peripecit e Aramikut i kanë shndruar në një dokumentar. Në një dokumentar ku tregohet jo vetëm për jetën e një personazhi, por përmes jetës së tij mëtohet të tregohet gjithë Shqipëria e një shekulli, që me zogun, me pushtimin italian dhe natyrisht me pjesën më të madhe me vendosjen e regjimit komunist pas luftës së dytë botërore. Në fakt, duke shërbyer si personazhi i këtij dokumentari, Aramiku, pra një ish i dënuar politik, takon ish bashkëvuajtës së tij, takon ish klerik të cilët janë rikthyer në funksionet e tyre, takon dhe pas demokracisë vajza që tashmë konkurrojnë në konkurset e bukurisë për të bërë Miss Albania. Në gjithë këto stacione të jetës së tij, ky ish i dënuar politik ndalon për të na treguar në fakt një histori të shkurtër dhe të sintetizuar të Shqipërisë. Përmes këtij rrëfimi ne mundet të mësojmë apo të rifreskojmë apo të rikujtojmë shumë gjëra dhe shumë ngjarje, sepse pak a shumë ky rrëfim zhvendoset në pikat më kryesore të historisë së këtij vendi për gjatë shekullit që kaluam. Aty tregohet jo vetëm për fatin e ish të dënuarve dhe të persekutuarve politik. Aty flitet për gjyqjet e komunizmit, flitet për ata njerëz që vuajtën, por edhe për ata që kanë marrë pjesë në proceset politike. Aty flitet gjithashtu edhe për periudhën pas viteve 90, për periudhën që siç thon autorët kur dollari zëvendësoi pushtetin e partisë. Të gjitha këto ju do t'i ndiqni tani në dokumentarin që ne do të transmetojmë dhe i cili titullohet Shqipëria e parë nga një qeli. Le ta ndjekim. Aramiku është një shqiptar që e ka lënë vendin e tij në vitin 1990 për të kërkuar azil në Francë. Në këtë kohë, Shqipëria jetonte ende nën komunizëm.
dhe pas vitesh të tëra vuajtjesh, ai po rizbulon një vend që përpiqet të bëhet demokratik. Në këtë vend, Aramiku ka njohur punën e detyruar për shumë vite dhe persekutimin nga një regjim politik. Kthimi i tij këtu është plot gëzim dhe hidhërim. Prindrit e tij, me origjinë armene, ishin përndjekur prej genocidit turk mbi popullin e tyre. Ata u vendosën në vitin 1925 në qytetin e Durrësit, pranë këtij plazhi. Aramiku lindi në vitin 1932 në kohën e mbretërimit të Zogut, sovranit të shqiptarëve që dominoi skenën politike në mes të dy luftrave. Fillimisht kryeministër, pastaj president e Republike, ai u veç shpall më pas mbret. Gjithashtu shefi i ushtrisë, ai shpërndante shefave të klaneve malësore armë dhe para. Mbretërimi i tij përfundoi me pushtimin e Shqipërisë nga Italia musoliniane. Ishte premtja e shenjtë, 7 prill i vitit 1939. Qielli u nxi. Mira ushtar zbarkuan pas një bombardimi të fortë. E prapambetur ekonomikisht dhe e banuar nga 1 milion njerëz, Shqipëria, sipas çdo logjike, nuk mund t'i bënte ballë këtij agresioni. Por një njeri do t'i bënte ballë këtij pushtimi dhe më pas atij gjerman. Me çlirimin e vendit, Enver Hoxha ishte shefi suprem i ushtrisë dhe vendi i tij do t'hynte në një periudhë dramatike që zjati më shumë se gjysmë shekulli. Menjëherë pas marrjes së pushtetit, disa mijëra njerëz u arrestuan: intelektual, shkrimtar, klerik, pronar tokash dhe çdo njeri që dyshohej se mund të kundërshtonte regjimin e tij. Me këtë barbari, regjimi komunist nënshkroi aktin e tij të lindjes. Viktimat e këtyre vrasjeve nuk i ktheheshin familjeve të tyre. Zakonisht, ata varroseshin në një vend të mbajtur sekret. Ende dhe sot, shumë familje nuk kanë arritur të shërojnë plagët e tyre. Pas vendosjes së demokracisë, ata kërkuan për një kohë të gjatë të gjejnë eshtrat e familjarëve të tyre. Në Tiranë është edhe selia e ish të përndjekurve politik. Aty Aramiku gjeti edhe shumë bashkëvuajtës të tij të kohës së burgut dhe punës së detyruar. Që të mundohemi sa më mirë, t'ja krijojmë kushtet e mundësitë për arsye se janë në gjendje jashtëzakonisht të vështirë. Çdo i këtyre njerëzve është e vërteta. Së fundi su ju falenderoj nga zemra. Vera është një nga emblemat e persekutimit të grave. Ai u arrestua në familjen e saj që në fillimin e regjimit komunist. Vera, familje. Që gjithë në kjo flenë. Këtu jam për para Sahatit. Ku është Sahati sot? Nana në vdiq, të i qene internume.
On nous a arrêtés en 1944. Mon père était anticommuniste. Notre maison a été confisquée. J'avais 2 frères et sœurs, j'étais l'aîné et je n'avais que 13 ans. Ma petite sœur n'avait que 6 mois. Je suis passée par des camps d'internement semblables à ceux de l'Allemagne nazie. Ici, il n'y avait pas de four crématoire. Même les morts, on nous obligeait à les changer de tombe plusieurs fois, et aujourd'hui encore, on n'arrive pas à les identifier. Les femmes faisaient les mêmes travaux que les hommes. La torture était double. D'une part, nous étions obligés de travailler 16 heures par jour, d'autre part, nous étions mal nourris. Ces camps nous ont décimés. C'est par miracle si je suis encore en vie. Ma mère était vieille et malade. On l'a attachée avec du fil électrique à un poteau, et si nous parlions avec elle, sa torture était prolongée. Nous pouvions la voir et nous allions pleurer en cachette dans un coin. J'avais un petit frère et une petite sœur jumeaux, âgés de 3 ans. Ils souffraient de dysenterie. On ne nous laissait pas le temps de nous occuper d'eux. Nous les avons vus maigrir petit à petit, puis mourir. Mon père est mort à 42 ans en 1951. Normalement, lorsque le père d'une famille mourait, la famille était libre, telles étaient les consignes. Mais pour notre famille, cela n'a pas été respecté. Ma mère est morte en 1980. Notre douleur ne peut être racontée. Je n'ai été libérée qu'en 1990. Në lagjen ku ka kaluar fëmijërinë e tij, Aramiku ka takuar Osman Kazazin. Ai ka mbijetuar për mrekulli mbi 40 vjetëve burg dhe punë të detyruar. I burgosur që në fillimin e regjimit, Osmani është një tjetër njeri pas lirimit. Vous voyez ce jeune homme à droite? C'était mon meilleur ami. Pour éviter la prison, il a préféré se suicider. Motra e Osmanit ka kaluar gjysmë shekulli persekucion sepse vëllai i saj ishte një armik i partisë dhe i popullit. Të rrallë ishin njerëzit që guxonin t'i flisnin asaj në publik. Comment as-tu fait pour survivre? Tu es sorti vivant après cette éternité derrière les barreaux, dans les camps de travaux forcés. Ça fait quand même 2 générations. Dis-moi, comment as-tu fait? C'est notre idéal qui nous a permis de résister, notre soif de justice, notre soif d'égalité et notre soif de liberté. Aramiku nuk ngopet së shijuari këtë erë lirie që i ka munguar gjithmonë në vendin e tij. Ai sheh që ylli komunist është dukur nga fresku në qendër të Tiranës. Regjimi pretendonte të ishte çliruesi i gruas dhe krijuesi i njeriu të ri. Në vitin 1946, Aramiku mori pjesë në këtë eufori popullore. Ai ishte vetëm 14 vjeç. Ai as nuk e imagjinonte se ç'mund t'i ndodhte. Në vitin 1947, regjimi i pret marrëdhëniet me Jugosllavinë. Enver Hoxha kthehet nga Bashkimi Sovjetik. Diktatori takohet me shefin e tij shpirtëror, Josif Stalinin. Goditjet dhe dënimet shtohen.
Le tribunal est constitué par une haute cour de justice dont voici la présentation. Général-major Muharrem Kokomani, colonel Sotir Spiro, colonel Beito Isufi, non-colonel Ilmi Telegrafi dhe secrétaire séance gjyqësore Murat Delialissi. L'acte d'accusation a été préparé par le procureur général de la République populaire d'Albanie, M. Aramit Cella. Un complot a été préparé par l'Amérique impérialiste, par le fascisme de la monarchie grecque, par la Yougoslavie révisionniste. Ce complot consistait à renverser le gouvernement d'Albanie. Notre police secrète, la Sigurimi, aidée des travailleurs albanais, a fait échec à cette tentative. Après en avoir délibéré, pour toutes ces accusations criminelles, les coupables sont condamnés comme suit. Abdul Resuli, Tahir Demi, Hajrimane, me vdekje me pushkatim. Sami Murati, Nasho Gergjo, Yunus Purizo me 25 vjet burgim, Adem Osmani me 20 vjet burgim dhe Aslan Veliu me 15 vjet burgim. Ainsi en a décidé le jugement populaire pour ces ennemis du peuple et du gouvernement. Por I pyetur vite më pas, kur ishte I burgosur, nëse besonte vërtet në ato vendime me vdekje që kishte dhënë, Aramit Cella do të reagonte kështu. Regjimi kishte nevoja për represion që të funksiononte. Ai donte të ndërtonte njeriun e ri duke I bërë thirrje nacionalizmit të tij. Partia denonconte tek individi. Gjithçka nuk përputhej me politikën e saj. Ideali që propagandoi ishte një femër e fortë e dashuruar me partinë. Në kryeqytet Aramikun surprizat e ndiqnin njëra pas tjetrës. Padyshim që shqiptarët kanë një instinkt të pakufizuar për t'u përshtatur. Vetëm në pak kohë, ata filluan të flirtonin me kapitalizmin ai shumë të luftuar në kohën e Hoxhës. Kur Araniku u kthye për herë të parë në Shqipëri, po zhvilloi konkursi I 4 I Miss Albanias, që shfaqej direkt edhe në televizor. Aramiku arriti të gjente një ftesë. Natyrisht që ai nuk mund të harronte nënat dhe gjyshet e këtyre vajzave të reja, që u sakrifikuan në ideologjinë e Partisë Unike. Sot I Pierre Cardin e son kjo bugurose nga Durrësi. Jo më kot se kemi thënë bugurose nga Durrësi. Momente émotionnante. C'est un grand événement dans ma vie. C'est la première fois que je participe à une telle manifestation. Autrefois, on m'évitait car j'avais été déclaré ennemi du peuple et du gouvernement. D'abord, je suis très contente que je suis élue Miss Albanie. Puis, je veux profiter de ce titre pour me lancer dans le monde du spectacle. C'est mon rêve, c'est ma rêve. Puis, j'ai eu des offertes pour devenir journaliste. Mais ce n'est pas le chant que m'intéresse.
C'est le monde du spectacle la plus importante. Et je veux réussir. Aramiku shpall armik në vitin 1961, pa e kuptuar në të vërtet përse po e arrestonin. Oficerët e sigurimit e mbyllën për gjatë 8 muajve në një qeli izolimi. Ndërkohë që një hetues merrej me dosjen e tij. Motivi i vërtet është ende edhe sot një mister. Pas atyre 8 muajve, ai vendoset në një qeli me të tjerët, dhe nuk është i vetmi që nuk e shpjegon dot përse në asaj që i ka ndodhur. Si përfundim ai dënohet me 8 vite burg dhe me qenë se tregohet pa kokrisur përballë gjykatësve të tij, ajo që e pret është puna e detyruar. Kur u lirua ishte plot reumatizëm dhe i plakur para kohe. Por e gjitha nuk mbaron me kaq. E dënuan sërish për agitacion dhe propagandë. Jeta e tij u thye. Ai nuk mund të gjejë një punë sepse në një vend komunist çdo gjë është e kontrolluar nga shteti. 30 vjet pas lirimit të tij, Aramiku u kthye në atë vend ku shumë njerëz kanë vuajtur njësoj si ai. Cette usine est construite avec le sang et sudeur des prisonniers. Nous avons travaillé ici pendant 2 années ou 3 années comme esclaves. Nous avons mangé dans une grande casserole tous les prisonniers. Et nous avons nourri avec une petite soupe. Voici les seuls vêtements que les détenus avaient l'autorisation de porter. Ce sont les chaussures. Cette bouteille servait d'urinoir. Les bouteilles près des oreillers contenaient des réserves d'eau. Dans ces cellules, il n'y avait pas de robinet d'eau. Aramiku nuk e ka të lehtë të largohet nga vendi i vuajtjeve të tij. Shumë gjëra i kujtonin këtë kohë të mallkuar, një epokë ku nuk ishte e lehtë të ishe armik i partisë dhe i popullit. Më shumë se një herë ai është bërë objekt i sarkazmës dhe përqeshjes nga të tjerët. Aramiku nuk arriti kurrë të ndërtonte një familje. Sigurimi i persekutonte bashkëshortët e të dënuarve politik. I detyronte të hidhnin poshtë njeriun e afërt, kushurinë njerëzit e afërt, dhe miqt ishin të detyruar të pranonin fajësinë e tij, ose përndryshe, i priste internimi. Nga veriu, në jug të vendit, burgjet dhe kampet e internimit ishin mjeti i domosdoshëm për fabrikimin e njeriu të ri. Enver Hoxha arriti ta shtyp popullin e tij deri në atë masë sa ta shpërfytyronte. Për çaje sundo. Kjo ishte motoja e tij.
Regjimi u përpoj të zhdukte edhe fen duke shëmbur kishat dhe xhamit. A nuk e kishte thënë Karl Marxi se feja ishte opiumi i popullit? Sipas komunistëve shqiptar, shpirti i popullit duhet të rinte i hapur vetëm për direktivat e partisë. Të vetmet kisha dhe xhami që u ruajtën, u transformuan. Klerikët konsideroheshin si përgjegjës të obskurantizmit, kundër revolucionar, antikomunist, bashkëpunëtor të pushtuesve fashist. Sigurimi u kujdes për propagandën që këta klerik, përpara se të arrestoheshin, duhet të filmoheshin bashkë me të fshetat e tyre. Dhe qytetarët i shikonin këto filmime në kinemat të bindur se ishin gjetur të tjera armiq të partisë dhe të popullit. Këto lloj reportazhesh shfaqeshin edhe në ndërmarrje, e më pas, edhe në televizor. Në vitin 1967, Shqipëria u bë vendi i vetëm ateist në botë pas një ndryshimi të kushtetutës. Nuk ishim të sigurt se na personalisht Nous étions sûrs que le peuple albanais retrouverait un jour ou l'autre la liberté. Mais nous, personnellement, les prisonniers, nous n'étions pas sûrs de sortir vivants du tunnel. Nous frôlions la mort tous les jours. Nous étions détenus par des mains criminelles qui pouvaient nous étrangler d'un moment à l'autre. Nous avons toujours gardé la foi. Nous avons toujours cru que la liberté reviendrait et que les églises réouvriraient leurs portes. Muslimanët gjithashtu i paguan një araç të rëndë regjimit. Në Tiranë, Araniku gjeti dy të mbijetuar Bektashi, një degëzim më liberal i islamit. Nous avons attendu 7 jours. Nous avions toujours espoir sur le Dieu. Si l'homme perd son espoir, il a perdu tout. Tu sais, le régime communiste nous a totalement décimés. C'est par miracle si tous les deux nous avons survécu. Edhe ne ju faleminderit shumë. Gjithashtu edhe ne ju faleminderit për atë. Duke dashur të lutet, Aramiku u mendua gjatë nëse do ta bënte në një kish apo në një xhami. Më në fund, ai zgjodhi ta bëjë në një kish ortodokse, në kujtim të prindërve të tij. Lutja e parë e Aramikut ishte që prindrit e tij të preheshin në paqe. Voilà le tombeau de mon père et de mon mère. Ils sont venus en Albanie en 1925 pour échapper à l'écocide des Turcs. Jamais ils ne sont sauvés de la pauvreté. Surtout en temps de communisme, pendant 40 ans, ils ont souffert pour le morceau de pain. Je rencontre mon père et ma mère. Elle m'a touché beaucoup dans mon cœur, qui ont vécu une vie très très dure pendant toute sa vie. Toujours la pauvreté a suivi derrière lui.
fund të viteve 70, Shqipëria u bë vendi më i izoluar i Rusullit. I bukur erdhi një maj proletar dhe na uroi të gjithëve mirë të ju gjej. Dhe ne prej kohësh I kemi uruar mirë të ardhja. Vendi ishte prishur me Bashkimin Sovjetik të Hrushovit në fillim të viteve 60. Nikita Hrushovi, pasi denoncoi krimet e Stalinit dhe kultin e personalitetit, nuk mund të kishte mirë kuptimin e tiranit shqiptar. Enver Hoxha u prish edhe me Kinën, sepse sipas shijeve të tij, ai u afrua shumë më tepër se sa duhej me Amerikën. Duke ushtruar në 40 vjet mbretërim një krim të vërtet kundër njerëzimit, ai përcaktoi në daljen e tij të fundit në publik pasardhësin e tij, Ramiz Alin. Tirani I vjetër u shua qetësisht në shtratin e tij në prill të vitit 1985. Pas vdekjes së tij u projektua një varr madhështor I përshtatshëm për një faraon, por më në fund u vendos që ai të varrosej në kodrat e Tiranës. Ici nous sommes dans le cimetière de martyrs. Derrière moi est le statue de Mère Albanie. À côté, à droite de Mère Albanie, est enterré le dictateur Enver Hoxha. Vetëm në fillim të viteve 90 ranë këmbanat për regjimin që Enver Hoxha arriti të ngrinte. Autarkia që Shqipëria kishte zgjedhur e kishte izoluar dhe varfëruar vendin. Shqiptarët zbuluan se vendi I tyre nuk kishte një kopësht I lulëzuar I socializmit, siç u përsëriste propaganda, por një vend që kishte mbetur pas. Shkëputen qindra vet nga populli dhe drejtohen tek monumenti I Enver Hoxhës, përsërit për leshje e pamje të tij. Dhe në orën 14:05 ata rrëzojnë monumentin. Le mois de mars approche. Nous essayons de mettre en œuvre les mesures nécessaires à des élections démocratiques. Je pense que pour procéder à des élections dans de bonnes conditions, avec un minimum juridique, il faudra attendre la mi-mars, au moins. Rrëft liria, rrëft demokracia, dhe ku e qoftë 23 marsi, rrëft Shqipëria. Lavdi Zotit. Vetëm disa muaj pas rënies së demokracisë, euforia ja la vendin skepticizmit. Në kthimin e tij të parë në Shqipëri, Aramiku vuri re se nëse partia është dukur, dollari ka zënë vendin e saj. Vetëm ata pak njerëz që kanë pasur fat në biznes mund të blejnë ato që dëshirojnë. Gjithçka është në treg, por vetëm duhen pasur mundësitë për ta arritur. Ardhura mesatare një shqiptari në vitet e para 90 nuk I kalonte $60.
Ce monsieur-ci qui est à côté de moi, il a son retraite, mais la retraite, ce n'est pas suffisant. C'est pourquoi il est obligé pour vendre quelque chose, pour ajouter à sa retraite. L'Albanie d'aujourd'hui sort, je dirais, d'un demi-siècle d'obscurantisme, de renfermement nationaliste et d'isolement. Il suffit d'ailleurs de se promener en Albanie pour se rendre compte à quel point on avait une espèce d'état bunker. Il y a des bunkers, il y a 350 000 bunkers dans les champs en Albanie. C'est un pays qui, en quelque sorte, découvre très brutalement le monde extérieur, qui lui arrive notamment par la télévision, la RAI, la télévision italienne. Et les jeunes Albanais, des enquêtes de l'Office des migrations internationales de Genève l'ont montré, ne rêvent que d'une chose, c'est d'émigrer. Et donc, c'est ce qui se passe aujourd'hui autour du canal d'Otrante en direction de Bari et de l'Italie du Sud. C'est ce qui se passe également en direction de l'Allemagne, de l'Autriche ou de la Suède, et bien entendu en direction de la Grèce où des centaines de milliers de travailleurs saisonniers plus ou moins clandestins viennent dans ce pays. Aujourd'hui, l'Albanie est incontestablement le pays le plus pauvre d'Europe. Le décalage entre l'Albanie et l'Italie en matière de niveau de vie est de 1 à 20, 1 à 22. Le décalage avec la Grèce, qui est pourtant l'État le plus pauvre de l'Union européenne, est de l'ordre de 1 à 12, 850 $ de revenus moyens d'un côté, plus de 10 000 $ de l'autre. Néanmoins, ce pays connaît aujourd'hui une croissance économique extrêmement forte, fondée sur le développement agricole, l'ouverture commerciale, l'assistance internationale et l'apport des émigrés. On estime que l'assistance internationale se monte à peu près à 420 millions de $ par an et l'apport des émigrés à 400 millions de $. C'est donc un pays, d'une certaine façon, qui est en transformation, mais qui vit pour longtemps sous perfusion, en fonction de ses relations avec l'extérieur. Grâce à l'aide de communauté européenne, on a eu l'argent pour changer, pour refaire le bâtiment et pour améliorer les conditions de la vie ici à l'Institut. Ce qu'on a encore besoin, c'est de formation de personnel. Parce que chez nous, n'existe pas une école pour psychologues, pour les éducateurs spécialisés et pour les autres techniciens, on peut dire, qui travaillent pour les enfants non seulement handicapés, mais pour les enfants qui ont les problèmes psychiques et psychologiques aussi. Ça, c'est quelque chose qu'on a toujours besoin, la formation de personnel. Ish armiku I partisë dhe I popullit është rikthyer një qytetar me të drejta të plota. Ai mundi të udhëtojë dhe të vizitojë vendin e tij në liri të plot. Televizioni francez, edhe të rrestu I gjemë, ja, rrebak të lësë një bëjtë. Polec ma żołnierz. Kujtimi I tij më I mirë është një dasëm ku ai që I ftuar.
Bashkëshortët tani mund ta zgjedhin njëri tjetrin lirisht. Përgatësia me regjimin komunist nuk është më një kriter. Aramikuja arriti të jeti pranueshëm në vendin e tij. Ati i ndodh të jeti lumtur, me atë ndjenjë lumturie që dikur e ndëronte aq shumë. Tani shqiptarët aspirojnë demokracinë. Një demokraci themelet e së cilës po hidhen pak e nga pak. Ëndra e tyre më e madhe është të integrohen në Bashkimin Evropian, në atë Europë, së cilës si përkasin. Kjo ishte pra historia e Aramik Mërgëdicarit, këtij ish të dënuari politik, të cilin një trup franko-gjermane e kishte vendosur si personazhin kryesor të këtij dokumentari, përmes të cilit ata tregonin një histori të shkurtër dhe të përmbledhur të Shqipërisë të shekullit të 20. Unë doja t'ju rikujtoja se të njëjtin dokumentar ju do t'a rishikoni të ritransmetuar ditën e shtunë në orat 18:00, ndërsa ne bashkë si gjithmonë do takohemi të hënën e ardhshme në ora 22. Natën e mirë.